Era pas në pjesën e dytë, për cilën ndoshta është duke menduar TV Teksti për ta thënë, dhe si janë kujtuar më njëherë data si ku ka qenë në vende të tjera, aty është lehtësisht e verifikueshme nëse ka qenë komisar. Si vërtetohet? Ka kamera, besoj, komisariati, ka punojës tjerë, policie, Kamerat një muaj ruan. ruajnë një mur, ka përse zërbale, ka shumë gjëra lehtësisht verifikueshme. Janë telefonata që mund të kenë bërë, leti marrë telefonat deputetit, të vëllait, të kryetarit bashkisë, të zotit Balla, se ata besoj kanë komunikuar me njëri tjetrin për të grupuar, për të shkuar në komisariat. Nuk kanë shkuar rastësisht të katër apo të pestë në komisariat. Mund të kenë qenë ndonjë dreg i gjë, nëse është e vërtetë gjithmonë sepse. Edhe nëse ka qenë, pra unë pretendoj sipas gjërave që kemi grumbulluar përveç dëshmisë së oficerit të policisë që zotrinjt e përmendur kanë qenë në komisariat, përveç atyre që kanë qenë jashtë, të gjithë njerëz kontingjent kriminal me armë. Edhe ata që kanë qenë në zyrën e komisariat kanë pas armë pa le, duke folur nga vllai i deputetit, nga djali i deputetit, të cilët kanë përdorur ndaj oficerit policisë. Ka si mos kanë hyrë në komisariat me armë tani? Kush do të ndalonte? Po djali ai u thirr për i pandehur. Po ne dim, që të shoqëroi dhe hyn me pistolet në brez në fushkruaj në komisariat. Në fushkruaj dhe në kryq çdo javë komunikime është me territor. Kur tret policia shkon policisë me pistolet palishme? Kush i ka kontrolluar? Po në kom hyrë në komisariat kontrollosh. Askush nuk i ka ndrulluar, as nuk i kontrollon. Sidomos ato personale pushtetit të cilëve në rastin e natyrë dihet jo vetëm për këtë ngjarje. Dhe ky është kërcënimi i parë për të cilin prokuroria e kryes Po, i ka thonë që unë nuk ta marr dot kallëzimin, se nënkomisari kërkoi, edhe kjo mund të verifikohet komunikimi i prokurorës me nënkomisarin. Jo, vazhdoj më pas për atë, një minutë, Oxha, deri këtu. Deri këtu, duke ndjekur intervistën. Çfarë shkon dhe çfarë nuk shkon sipas jush? Se ne këtu gjithmonë jemi në kuadrin e hipotezave. E kam po pavarësisht Çollaku i del garant intervistës dhe dëshmisë. Jo, po. Është pjesa e, domethënë është ana profesionale që ndjek Basiri. Thashë, unë kam ndjekur me vëmendje që kur është transmetuar sot intervista. Pjesën e parë, pjesën e dytë është nuk e kam parë, dhe kam parë letrën që ai i ka dërguar. Pra nën komisari i ka çuar ministrit brendshëm dhe autoriteteve tona, është me cilën është larguar nga detyra, por për fat un kam qenë në dieni kësaj ngjarje që në momentin e parë. Keni qenë në dieni që në korrik? Në atë moment, e vetmja gjë që më bëri mua të domethënë mos e vazhdoj historinë në atë kohë, ka qenë fakti që arrita të kontaktoja me vajzën. Dhe për fat mirë... Kur ka ndodhur ngjarja e parë? Ku është vajza tani? Tani prit, se sa ta thosha. Për fat mirë, para emisionit kam qenë me vajzën. Për një orë gjysmë. Pra ka marrë drejt, prandaj isha dhe me vonë, se isha drejt me... Nëse do ta vazhdosh nesër, masë vajza e kemi marrë edhe... E ka marrë dëshminë e vajzës, se sa... Dhe çfarë thot? Tani, ka diçka që historia çe don. Ku çe don? Kemi historinë